Në një vit të mbushur përplot me kriza politike, marrëveshje mbi marrëveshje, negociata të mundëshme për daljen nga kriza politike, ose me një fjalë, në një vit ku politika ishte në qendër të vëmendjes së opinionit të Maqedonisë. Ndoshta do t'ju duket e çuditshme që gazeta Lajm shpall personalitet viti një figurë apolitike. Mirë po sapo ta kuptoni se bëhet fjalë për Faruk Nezirin, kampionin e shumë fish të kuzhinës në Itali dhe në Europë, dhe të pajtoheni se vendimi i është shumë i qelluar. Gazeta Lajm mori vendimin që Faruk Nezirin ta shpall personalitet të vitit, kurse Nagib Ibrahimit t'i ndaj mirënjohje speciale, sepse përveç suksesit individual që po arrin në biznesin e tyre, janë shëndruar në një imazh pozitiv shqiptar në zemrët e Evropës. Çmimet prestigjioze për ta i ndau drejtori i gazetës Lajm, Fejzi Hajdari. Dita e ndarjes së dekoratave nga gazeta Lajm ishte një festë e vërtetë në restorantin La Perla. Në ceremonitetin organizuar, ishin ftuar gazetarët nga mediumet më të njohura austriake, të cilët përmes mediumeve të tyre reflektuan këtë sukses të Faruk Nezirit të Nagib Ibrahimit. Es ist unglaublich schön und es ist unglaublich gut zu wissen. Graci është një vend i njohur për kuzhinë. Fuzionimi i stilit të Faruk Nezirit me kuzhinën e Gracit është një fuzionim i shkëlqyeshëm dhe i mirëseardhur për qytetin tonë. Është kënaqësi të drekosh në këtë lokal. Banorët e Gracit janë të privilegjuar që kanë mundësi të ushqejnë në këtë lokal, ku fuzionohet kuzhina italiane me produktet austriake. Kjo do të tërheqë numër edhe më të madh të turistëve në qytetin tonë. Do të ishte mirë që ky stil i kuzhinës të përhapet sa më shpejt, jo vetëm në Gracë dhe Austri, por edhe jashtë kufive të Austrisë. Tohet se dy figurat kryesore në këtë eveniment të organizuar ishin vetë laureatët Faruk Neziri dhe Nagib Ibrahimi. Neziri dhe Ibrahimi falënderuan gazetën Lajm për mbështetjen e vazhdueshme dhe për reflektim të sukseseve të tyre para opinionit shqiptar në Maqedoni. Dekoratat nga gazeta Lajm kanë një peshë të jashtëzakonshme për neve, sepse vijnë nga një medium që na ka përkrahur vazhdimisht dhe pa rezervë. Këto janë ndër dekoratat më të rëndësishme që kemi pranuar dhe me të vërtet ju falenderojmë nga zemra, tha me këtë rast Neziri, duke folur edhe në emër të partnerit të tij, Nagib Ibrahimit. Ai shprehet jashtëzakonisht i kënaqur se si është pritur në Gracë. Pikë pari faleminderit për vizitën tuaj dhe kjo për mua personalisht nuk ka çmim. Për sa prek pjecjen, natyrisht, kur ndron një vend, sidomos për ne që jetuam 25 vite në Itali dhe të vjem me një qytet ku komplet gjuha është ndryshe, kultura është komplet ndryshe, edhe pika me radhë. Mirë po duhet them se më rendak 5 muaj, jemi mi adaptu shumë mirë, gjithashtu edhe familja ime, edhe ki adaptimi, ka dhënë progres profesional impresionus. Në fakt, qytetarët e Gracit në kanë marë, dhe me thonë, për siper, me seriozitet të lartë. Edhe kjo raforcon edhe më tepër raportin mes neve tire, dhe jam i bindur se edhe për shumë vite dhe shpresoj që të bashkëpunojmë edhe të fali në përmjet punës ti me emocione sa më tepër. Mirë po, dua të them që edhe është e preferuar nga një shtres medio-altë, me thonë, më e lartë, e lartë. Dhe ashtu biznismena, kemi politikan, kemi intelektual, lëllojt, me thonë, misafir. Miqet që më vjenë nga Italia, apo së ta faci kur sot që patë të rasin me pa nëndë veta dhe u thuan, erdhëm për një darkë edhe u këthijem prapë kjo s'ka shmim. Nagib Ibrahimi thotë se vetëm për 5 muaj janë realizuar planet e para për të realizuar gjatë një viti. Kjo i ka inkurajuar që të planifikojnë të përzgjerim të veprimtarisë edhe në metropole tjera evropiane, e pse jo edhe në Shkop. Tona ishin që të bëjmë një investim special në Gracë që kur në histori nuk ka pas. Mendimet tona ishin që na duhen ma pak 6 muaj deri një vit deri ku e kulabrohet puna. Mirë po patëm fat që shumë shpet e mori punën e marë, nisi shumë mirë për smari. Po imi shumë të kënaqët momental, po mendojmë që edhe ma mirë do të buhet. Për zgjerimin e restorantit La Perla, kemi ideja dhe kemi njerës që ndunë të na përmbajnë, të na përndjitën, që të bëjmë në Gjenevë, në Vjenë, edhe kemi interese në që se vjenë në momenti që edhe në Shkup të hapin një restorant të tilë.
Pasi u mbyll nata e mrekullueshme dhe festive, edhe pas shpërndarjes së mysafirëve që përfaqësojnë nivelin më të lartë të shoqërisë në Graz, nuk shuhet për vetëm se shtohet ndjenja e kënaqësisë që dy bashkombastan kanë arritur sukses kaq të madh dhe po ashtu kënaqësia që ne si medium kemi mbështetur ata në rrugën drejt këtij suksesi. Bindja se në të ardhmen do të festojmë edhe shumë suksese të Farukit dhe Nagipit është edhe më e fortë dhe kjo as pak nuk diskutohet.